Gjeni shqiptarve. Tani, në shpiko pak tu. Tashi këto janë shumë vështira për të shpjeguar në një moment të tillë. E kupton, sigurisht që ky është ai momenti më i rëndësishëm pasaj i atij dielli në dhomën e 12. Kur unë nuk dua të shoh flokurën në gjërave. Unë nuk shoh flokurën në Shqipëri. Sigurisht me ato përplasim çdo ditë. E kuptoj, shoh trupin në Shqipëri. Ka një shprehje të mrekullueshme e Lao Tse-a. Që u them gjithmonë studentëve ditën e parë kur filloi mësimin. Po e them e fjalët e mia, muret rebalte të Qypit janë vërtet të rëndësishëm për Qypin, por boshllëku në të është esenca. Dhe unë këtu kam dashur me mbush boshllëkun. Kam marrë flamurin shqiptar dhe e kam çkep për mirë. E kupton, e kam ndarë në kolona dhe e kam marrë pjesë-pjesë, cop-cop, për t'i shpjeguar se ç'është e kuqja, pse është e zeza, çfarë është kjo. Kjo raport dikotomik i të dyjave, se kush e ka mbajtur Shqiponjën, kjo është zok, po që është mbreti zokve, po kush e ka mbajtur nga generalit e mëdhej, ose nga gjithë bota, sepse është një gjë shumë e përdorur. Përdorur simbol i Shqiponjës. Dhe pse është me dy koka, dhe nga buron, dhe pastaj ka një moment atje ku unë shpjegoj që kjo nuk është, si thonë shpesh, që i bjen kollaj, që është e vjedhur nga flamuri bizantin, ne kemi pasur Shqiponjën shumë përpara Krishtit këtu. Para vitit zero, le themi, kemi pasur Shqiponjë me dy koka, dhe pastaj kam shkuar deri kë origjina e lashtë e një Shqiponjë me dy koka, që në periudhat e hershme fare, që unë ta gjesh ke Upanishadët, ke Vedat indiane, që janë librat më të vjetë se sa Bibla dhe se sa Kurani, edhe se sa Budizmi. Dhe atje ka qenë shumë interesante që në mes të universit rinte një pemë, edhe në këtë pemë rinë dy zogj. Njëri zok hante frutët e pemës, ushqeje me frutët e pemës. Zoku dytë nuk hante fare, ushqeje me rrezet e diellit dhe shifte vetëm këtë zogur. Dhe shumë interesante që ishte tamam, ky ishte qendra, a ishte periferia. Qendra nuk duket, periferia duket. Edhe kur e vën ti kompasin letër, edhe bën, ti shef gjurmën që lë kompasi, po qendrës se ke, sa hejti ata, ty s'ke as gjurmë më. Dhe ky këtë bëri. Më vonë, thonë Vedat, ta dy zogj u bashkuan dhe bën zogun me dy koka. Kjo është origjina më e vjetër nga historitë që na kanë ardhur neve, por neve duke pasur një lidhje me racën ariane, le të themi, kjo Shqiponjë ka qarkulluar ke Hititët, ka qarkulluar ke Selgjukët, ka qarkulluar ke gjithë peradnoritë e botës. Roma e lashtë ka qenë. Me një e ka pasur, të gjithë janë zhdukur. Me gjithë parandori, e me gjithë tema, e me gjithë shenja. Ka ngeli. Ka ngeli vetëm ke Shqipëria. Ta shti, e ka shtuar, është, e ka kishë ortodokse, e ka dhe Serbia, pa e ka në stem. Kjo më falë Rusia, pa e ka në stem. Jo në flamur. Serbia e ka pasur në stem, ta shti e ka dhe në flamur. Edhe Kroatia, nuk e di, të së nuk kujtojt. Ndësa neve nuk e kemi ndërprer pikërish këtë gjë. Dhe pasaj, ajo, përfundon, neve nuk e kemi Shqiponjë materiale, me luspa, tjera, nuk është konkrete, si me thëmë. Ne kemi të zezë. Në këtë e sështë farë atje. E mund të është një brim, ose është një hije, ose është një kujtimi lartë, një parandorie trashëdentale. Por ajo pjesë e fundit, përse e shumë e vështirë për ta thënë, që të thua që unë s'kam Shqiponjë ma. Nuk e është ta mos i vrimat e zezat universit, që thithë gjitho gjë materiale rrotull, e këto në dajo është e zezë, ajo thithë dhe dritën brënda. Do më në ajo ka të i kapsuluar dritën. Ta një dikush i më të do gasot, pa që përqëpoj afut katë për të copë recke. Recke, është dakord? Është recke? Po kanë humbur jedrë njerëzit? Pa tjetë. A e thotë, po mimo, pse zjatë ka shumë se përsi jo, këte e kam pasur të gjithë, dakord, dakord, e kanë humbur, ty të kam betur, nuk është pak, nuk të mbet do t'u, edhe unë gjithmoni thema t'yre, ore, ke shkuar në një repart ushtarak, edhe të shofësht i një ushtar me gradat e generalit. Po të marrë të fusim burg. E kutën, neve kemi shenjë për andorake, ka që të gjitha. Shqiponja që mbajmë ne, është shenjë për andorake. Me burg. Sepse mbretëria ka një Shqiponjë me një kokë. E kutën, që thuet mbreti. Kure keme dy koka, thuet mbreti i mbretërve, i bukurit të bukurve, është për andori. Neve e mbajmë të, neve, në thonjë za, leskamanët e botës, dhe themi. Përse e mbanë? Dhe unë atu jam përpjekur që atë që ta mbush pikërish me këtë lojlënde. Dhe them që kam të drejtë.
Un kam bërë një leksion gjatë me studentët, kam bërë 2-3 orë leksion për këtë gjë. Sepse dua që edhe studentët e mi këtë gjë t'ja përcjell atyre. Pastaj, më që merr mirë. Po më mirë pranoj të them disa gjëra të tepërta për flamurin tonë, se një që thotë që është ai zogëzi që rri atje.